pa çka se ka miratuar një vendim qeverie për të mos u sekuestruar kullat e pallatet pa leje miqve të tij trafikante oligark. Kryeministri Edi Rama po sillet si ai që ka mizën në Kësul, duke sqaruar çdo ditë se nuk i kishte para ato ndërtime e nuk ka asnjë lidhje interesi me to. Edhe ditën e mërkurë Edi Rama u betua se ata që i kanë ndërtuar pa leje nuk do gëzojnë asnjë metër katror, por edhe u përgjërua me këto fjalë: "Më akuzojnë, por unë nuk kam lidhje me ndërtuesit. Nuk kam marr asnjë qindarkë asnjë metër katror prej tyre." Mirë po, vendimi i qeverisë për të mos u sekuestruar dhe deklarata e Ramës se nuk do t'i arrestoj policia e qeveria nuk do t'i kallëzoj penalisht, tregon se ata do t'i gëzojnë pallatet, kullat e katet shtes pa leje. Ndërsa mosbatimi i ligjit prej kryeministrit tregon se ai ka lidhje interesash me këto ndërtime, ose më trotsh ka futur dorën në qypat e ndërtuesve, madje që në pazaret për dhënien e lejeve. Kryeministri thot se nuk i ka parë, nuk ka pasur informacion, por këtë mashtrim nuk e beson njeri, pasi 11 kulla nga 70 deri 110 metra të larta janë ngritur e po ngrihen në qendër të Tiranës, nga cilat një përballë godinës së Partisë Socialiste dhe dy karshi godinës së kryeministrisë. Edhe nëse mendon se populli e ha këtë mashtrim e aktrim të tij si kryeministër që është, nuk mund të thotë se nuk e di nga vijnë miliardat me cilat po ndërtohen këto kulla e pallate. Sepse sipas ligjit antimafia, para se kryeministrit ia plejnë ndërtimit si kryetar i Këshillit të Territorit, ka detyrim të kërkoj dokumente bankare tatimore nga ndërtuesi dhe verifikim nga antikrimi. Antitrafiku dhe drejtoria e parandalim pastrimit parave e prokuroria për figurën e ndërtuesit dhe për burimin e financave të tij. Po e pranojmë që oligarkët ndërtojnë kulla me miliardat e marra me tendere koncensione, pa çka se ligji kërkon dhe verifikimin e tyre, mbasi disa janë ortakëri me trafikante vrasës. Për shembull, dy trafikantëve Viktor Ndoci e Ylli Braka, kryeministri Rama, u avalejën për kullën Skënderbeu në qendër të Tiranës, megjithse ka informacione nga Shish, DEA, Antikrimi dhe drejtoria e parandalim pastrimit parave që financimet u vinë nga trafiku i kokainës. Kryeministri Edi Rama e di shumë mirë që miku i tij familjar, krye trafikanti Ervin Luan Mata i Hotel Victorias, kullën ekspozita 100 metër të lartë po e ndërton me miliardat e kokainës. E di shumë mirë që edhe miku, sekseri ortaku i tij, krye trafikanti Lul Morina, me miliarda prostitucioni e droge po e ndërton pallatin 9 kate në Tiranë, dy resortet në Himar, madje edhe hotelin luksoz Radisson Collection Marina në Tiranë, të cilin ja inauguroi vet ai. Me burime trafiqesh kokaine, femrash e kontrabande, po e ndërton kullën Book Building, te sahati i Tiranës edhe mafiozi Dajlan Avdia, miku tjetër i afërt i Ramës dhe ortak në biznes, Bixhozi me Olsi Ramën, Gazdemin e Fidel Yllin. Por edhe krye trafikanti Roland Ziu, ish antar i grupit Gjergj Luca të trafikut të kokainës, gjatë pushtetit të Fatos Nanos, ndërsa në 9 vitet e rilindjes është bërë mik i Ramës dhe ortak i Bledar Çuçit në biznesin e skafeve, terminalin lindor të Tiranës dhe PPP porti jahteve Kepi Rodon. Këto fakte pamfleti i di me saktësi e dokumente, por ka edhe kulla e bloqe pallatesh të tjerë, të ndërtuara nga miqtë e Edi Ramës, Olsi Ramës, Lalierit, Ballukut, Gjiknurit e të tjerë, si kulla Pylli Vertikale, Ambasador 3 pas stadiumit Air Albania, West Residence pas presidencës, Bloku Kub në ish blok, Med Building, mes ish Hotel Dajti e Katedrales Katolike, kulla Garden Building të rruga e Kavajës e tjere tjerë, të cilave kryeministri u adi burimet e financimeve ndërsa SPAK duhet jetoj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.